Pas prezantimit të pajisjeve, drejtori i aeroportit të Prishtinës Adem Jashari Haldon Firat Kokturk tha se gjatë muajit korrik dhe gusht pritet të ketë rritje të numrit të udhëtarve dhe kjo do të thotë se për herë të parë në historinë e Kosovës do të ketë 300.000 udhëtar brenda një muaji. Sigurisht që këto rritje të vazhdueshme sjellin njëkohësisht edhe përgjegjësi të reja, meqense duke pasur trafik nevojitet të kemi më shumë staf, më shumë bashkëpunim si dhe më shumë pajisje, duke pasur parasysh edhe rritjen e vazhdueshme të trafikut. Dhe këto pajisje që po i shihni janë pajisje që kemi investuar me një buxhet afër 3 milion. Është rritur edhe kapaciteti i operimit me anë të këtyre pajisjeve dhe kemi investuar në shërbimin tonë të IT-s në një shumë prej 600.000 euro. Të gjitha janë funksionale dhe çdo gjë bëhet në mënyrë digitale. Operacionalisht jemi ndër aeroportet më të suksesshme në Evropë. Komandanti policisë në aeroportin Adem Jashari Shpend Maliqi tha se i kanë bërë të gjitha përgatitjet e duhura për sezonin e verës ku pritet fluks i madh i udhëtarve. Policia kufitore në aeroport ka fillu përgatitjet, domthonë edhe na kemi një plan operativ që ka fillu prej datës 15 qershor dhe që do të përfundoj me 15 shtator. Kjo nënkupton, na jemi 24 orë me kapacitete 100% edhe të ka shumë mjë përgjit gjdo problemi ose gjdo sfide që na balafaquemi. Vitin e kaluar, aeroportin ndërkombëtar i Prishtinës Adem Jashari ka arritur të ketë 2.2 milion udhëtar brenda vitit, ndërsa këtë vit pritet të arrijë deri në 2.5 milion udhëtar.